Veç dhe më lidhë në hanën. Hana! Hajde. Përshëndetje zotri Zani. Hajde. Urna Trakta. Përshëndetje. Përshëndetje. Falenderoj për Trakta, për përshëndetje. Për lukun e tij dhe kujdesin e veçantë që ka. Të shikues të Dugaxhinit. Po të komplimenton për lukun dhe kujdesin e veçantë që ka. Faleminderit në pranverë, në stilin e pranverës me lule. Po, pra. Hajde Trakta, se është të dosh me bu diçka Trakta, diçka Ja, kur gjo s'po du me bo, veç me na tregu sakt. Me na tregu sakt. Ku jena, qysh jena, pranvera erd, djeli ka dalë, ku jenë zbritit, ku jenë gjonat. Edhe, po do traga, po du me dit për pranverën. Edhe një detaj, hana. Urna Trakla, urna. Mos ma harani, nuk e dija e kanë plan, po gjithë qysh po du me po elektrikun Volvo që ka ardhë. Më falni, a? Po do të në të dija ka ardhë, Po du me pa elektrikon Volvo që ka ardhë. Po besoj që po edhe asoj dhe t'i vjen rendi. Zanj, qa bona, qa vyta, qa ka të reja, së bo të si na po. Po, Hana, po faleminderit që keni ardhë më spari. Mirë jemi, jemi në kampanjën tonë pranverore, në stilin e bukur të pranverës, edhe ofertat për ullëzojnë. Sot kemi me u kalzu ma shumë për oferta tona, disa nga vetura tona që i kemi në ofert. Mundemi me vazhdu nëse Trakla s'ka në i pytje kështu prea utit. Spidoj në hapsin se mandi, veç në merku, hajde për fond piloj në pytje të Traklas. Ose në ndërko që ka ndë një pytje, pëllot për ju për cilë. Zanj? Për da dorëzoj mikrofonin që me bo një prezentim. Më të bukur, një vend të kamermani ju dhe. Falënderit shumë. Atëherë, filloj me ofertën tonë më të re, tek vetura jonë me re Renault Clio, me pamje të rifreskuar, si që përsheni edhe jo. Clio e re ka dalë, është modeli më i fundit, që veç sa ka ardhë, edhe vjen me një pamje të re, sidomos në pjesën për para. Clio vjen me gjeneratën e re të motorëve me 90 kuaj fuqi, në një paket të mirë të pajisjeve, paketa Evolution, ku disa nga pajisjet që vlen të përmenen janë dritat full LED për para, teknologjia më re dritave të cilat kanë shikimin më të mirë gjatë natës, sistemin e vetë frenimit emergent me këmësor bicikleta dhe vetura, Sistemi për mbajtën e veturës në korsit të rrugës, senzorat mbrapa për parking, mundim me marë pak pamje edhe tek pjesa e interierit, ku vetura vjen me instrument tabelën digitale, me ekranin multimedia touchscreen, ku është mundësia për të lidhur edhe me Android Auto edhe me Apple CarPlay, tempomatin në timon, një vetur me shumicën e pajisjeve që mundet me i pas. Sa i përket shmimit ofertës me zbritje, Clio nga 19.490 euro, në vetëm 17.790 euro, e për 199 euro në muaj mund të bëhet i juaj. Për ndryshe, që në ka një vetur kompakte, do këtë e vogël e pucet, kështu që... Ka qenë një ndër veturat më të shqitura në Evropë, vitin e kaluar, e pëthuj se edhe në... Qa pëthu, a do tjetë vetura më e shqitura dhe këtë vet, apo do jam arë shtafetën e vitarës në do një vetur tjetër, shtu atime këto predikimet e tua? Ose Renault Clio, ose Dacia Stepway. Dhe të vazhdojmë edhe të këdacja për pak. Apo vazhdojmë, pra, a i bënd naj qka të nxashme qëto dy vetura, që i bënd si best seller, mi thonë që ashtu, a pse? Në fakt, shumë detaje e bëjnë një best seller, duke anisur nga vlera për çmimin që e kanë, pra dizajni, pajisjet, motori, shpenzimet, mirëmbajtja e lirë, teknologjia më e re që po përdoret tek Dacia, tek Renault, në këtë rast Renault Clio, to janë vetëm disa nga detajet që e bëjnë më të shqitur. Në anën tjetër e kemi veturën më të dashur në Kosovë, është ajo dhe vetëmja Renault Captur,
Kaptor vazhdon të jetë prej veturave më të shitura në segmentin e tij. Vjen me motorin teknologjisë të re mild hybrid me 140 kuaj fuqi, një pak opëthuese kompletuar me shumicën e sendeve që e përmendëm tek Renault Clio, ku me vetëm 299 euro në muaj mund të bëhet i juaj. Prej 29.740 eurove në 26.790 euro është oferta me zbritje. Tjetra, çka kemi tjetër? Apo vazhdo? Po, kemi. Tri vetura, apo që në ofertën e juaj, mirë, po, përveç edhe kërkesës së Traklës, edhe një surprizë për neve. Kështu po, që... vazhdojmë edhe me veturën e famshme të kohënve të fundit, me mbi 100 vetura të shitura Renault Austral. Tina jone dashur. Në gjyrë së kaltër ta. Një ndër pakot më të larta të pajisjeve në dukje sportive, Esprit Alpin, me motor gjysmë hibrid, e po ashtu edhe me motorin tjetër full hibrid, në ofertën tonë të radhës, me nga 42.000 euro në 37.790 euro, Renault Austral me 424 euro kësti mujor. A vjen kjo ofertë veç për ngjyrën e kaltër, sa vjen për krejt? Pyetja është shumë e mirë, oferta vjen vetëm për veturat që i kemi të gatshme në stok. Kështu që, unë kisha thonë që njerëz që jenë të shiku, duen që të vinë sa më shpejt të nxitohen pra miq, sepse nuk pas kemi edhe shumë në stok. Po, pa tjetër vlen të theksohet që interesi momental është 4.8%, ku është një ndër intereset më të mira edhe në Evropë. Ju përgëzojmë. Faleminderit. Mundemi me vazhdu tek Nissan. Apo vazhdo. Kemi ofertën e Nissan Qashqai. Ka shtu aksidentu me kamerman, pa hire, për mbiletova. Po vazhdojmë tek Nissania. Ua, Nissan sjeni si kaloni, bukur. Duket mirë, duket se është i veçuar nga të tjerët. Sidomos ngjyra speciale e bën më të veçum. Wow, po vjen morë me këshir. Sta. Pra, nisni pranverën me Nissan Qashqai me veturën më të shitur në kategoritë të ti që gati mbi 10-12 vite. Po ashtu vjen me motorin mild hybrid me 160 kuaj fuqi. Paketa N-Connecta, një prej paketave më të mira të pajisjeve që Nissan ka, ku disa nga pajisjet janë kamera 360 shkallë, sistemi vetëfrenimit emergjent, kulmi panoramik, dritat full LED, e shumë pajisje të tjera tek Nissan Qashqai. Ku nga 40.990 euro, çmimi me zbritje është 36.990 euro, me 415 euro, kësti mujor. Edhe? Trakla ofër Nissanit mundet me po veturën elektrike, të cilën a e është interesum. Mundet... Apo shkojnë pe këshyrën pak? Trakla, këshyre, se për ty është nga të regu. Wow, po të trakla që të apet du. Dhe është vetat në zërë rrimë anë ta. Po trakla, volbon përgjithsi e donë. Vetura më e re tek Volvo EX30, ku me një bateri të vetme përshkon diku rreth 450 km, dhe çka është me rëndësi të cekët, 3.9 sekonda për 100 km. Është një vetur me shumë fuqi, po ashtu edhe me shumë pajisje të sigurisë. A mundo me pa pak mbrana? Po, gjami është i hapën, në po... Kamera, që përna trakla që është po do këtë, a për të pëlqenë? A, bo, bo... Qërja e krojnë atë si iPad, si iPad i lotinës, ku ku zbëna e kur që është me po këtë kërë. Tu është edhe qelsi i veturës, ku në momentin që afrojmë të kërezja... Wow!
Si hotel, a? Si hotel, po do trakja. Hotel ndërtuar, shumë mirë. Hotel që e merë me veti, ka do që shkojnë. Ape këqyrim pak edhe mbrapa. Tek, ata që do jenë pasager, pasagerët pra, do kenë mjaftu shumë vend për me u rahatua. O më nëshma të regu edhe njerë qmimin? Qmimi fillon nga parafërsisht prej 29.900 eurove deri në 70.000 euro ka opcionet ndryshme mbarësisht pajisjeve varjon edhe qmimi. Për trakën edhe për gjithë teleshikuset Dugagjinit, sot po ashtu e kemi edhe një ekskluzivitet. Po, trakja, nëse po atë një pytje. Po, dëgjaj njerë zonin, ekskluziviteti qka është? A, po thot njerë për dëgjaj zonin. Po, vetura më e re të kërëno vetëm sa ka ardhë, ekskluzivisht për juve e kemi fut brenda në salon. Është Renault Espace, më e madhe në gamën e Renaults. Paska 3-a, do më thonë, a? Paska 3-a? Ulse. Paska 3-a. Po, trakja unë ju të regova në fillim që ka gjithfar 3-a ka. Vetura me kulmin panoramik më të madhe në kategorinë e ti, me motor full hybrid me 200 kuaj fuqi, në pakon më të lartë të pajisjeve që mundet me ofru prodhuesi. Përshojmë edhe brenda një interjer modern me ulset e lëkurës me materiale speciale, ku veturës nuk i mungon përthuise asgjë. Si atë ju e ndisoa, qka pëse do në kjo vetur tjetër? Kur t'jan dikush me bleqet veturë dhe thot, e qka ka kjo? A ka internet, a ka Google Maps, a ka e qka? Vetura qka nuk ka, se për me pasi ka gjitha. Përshojmë ulset elektrike me memorje, me masaj, me nxemje e me ftofje. Instrument tabela digitale, si kurse të ka Austral, bashkë me multimedien që përdorët softveri Google. Dhe përdorët si kurse një smartphone. Dritat LED ambient në përdyrë mbi 28 në gjyrat ndryshme. Sistemi zërimit Harman Kardon, një për sistemeve më të sofistikume të zërimit. Kamera 360 shkallë, vetë frenimi emergjent edhe para dhe mbrapa. Paralajmërimi për kandë vdeko në pasqyrë. Një vetur me po ashtu edhe for control, përshojmë rota dhe mbrapë me veturës i silën dherën në 5 shkallë për me pas më të letë me vëzit. Po ashtu të pjesa shpenzimeve një veturë që hargjanë shumë pak përshka kështë është full hybrid. E po tash, qmimin, a në të regove, a nuk në të regove? Po pa tjetër një nga pakët më të lartë, një pakëja më e lartë e pajisjeve që si shpeshojnë dhe këto, nga 58.690 euro, 53.900 është me zbritje pakëja më e lartë e pajisjeve. Trakja, qëfar mendimi ki të për këtë befasin ton të vogël? Pa e vogël, heq vala, gjigante, bile live shumë masive, unë e kësha mujtë me thonë. Po se, unë sa kuptova keme 7 ulce, apo, ki space-i. I space... Po, me 7 ulce, po dhe trakja, me sa e ka kuptu. Po, me 7 ulce, edhe peshojmë të këshpenzimet 4.6 litra në 100 km, një vetur gjigante, si kurse kjo, është shumë lirë në mirëmbajtje edhe në shpenzime. Kështu që një mundësi e mirë, se o anko ishtë të theshin veturat e voglja, s'po mundemi me bo fëmi ma shumë, që e-space-i dirë në 7%. Hana, vëllëti e para procedurën familjare. Una vishko me vazhdu temën. Jo, trakla. Tregaj zani, tregaj. Tregaj zani që po kontribuojnë edhe në rritjet natalitetit. Po thotë zajnë përgëzon fakt trakla që përmes shumë sajnëve që kontribuani, këni kontribu edhe në rritje të natalitetit. Për arsye se 7 ulse, se njerës ju në anë kuqës po kanë ulse mjaftushëm për fmi, për që ato apo bojnë ma pak. Tash
kanë mundësi edhe një aftë dhe zgjedhja akone. Mentalitetin e popullsisë atë veturave. Po, të Kosovës, një kontribim ansor i paparashikushëm që e bëni, në mes të tjerave. Kur vjen në automit, veç mundi me menu që kajli sa fëmi për bën e hek të dera, se ki shumë zgjidhje, që për mendje dhe të rakja. Me mendje në ti geniali, pra mi, që ku i shkollë mendja, aty ku na shkollë të gjithve. Hana, akon edhe një pytje tjetër, sepse na dim që përgjithsi kena qef milion gjonat ditën e fundit, shu që me këto tipet e rejat veturave që kanë orë në automita, a kanë në stok për pun që më ardhë, me shiku me njëherë, me rezervu, me bo porosin, sepse dhije që ka vënesa në porosi nëse nuk ka vetura aty. Po do të rakla nëse ka vënesa në porosi, nëse dhe kur mundën me ardhë njështë për me i pozë. Ashtu si që cek ama herët, kampanja pranverore vlen për veturat që i kemi të gatshme në stok. Pra klientet nuk kanë nevojë të presin, sepse mund të zgjedhin. Ka ngjyra, ka vetura prej secilit model që i pam, kështu që traklës është problemi ma i vogël. Lirisht mu i mi thonë. E përmirë shumë, atër automitat gatshëm për me i prit klientat në showroomin e tyre në Veternik, mundën edhe me thirë në telefon, me shku me bo test drive, gjitha këto vetura, e-space, ma i rio. Po, mundën edhe me thirë në telefon, me bo test drive, të nasanet. Po, kështu që e falenderojmë zonin nëse nuk ka diçka tjetër me shtu aty, edhe mësë nëzej, thuj shumë, me shqit për njëherë shumë vetura. Ka dalë-dale, dhe shka faksi. Po, dhe të rakja mësë nëzej shumë, mësë shqit shumë vetura për njëherë, ka dalë-dale, edhe po të përshëndejtë shumë, edhe të rënë të gjithatë e mirarë. Faleminderit shumë, Drakla, ju mirë presim edhe herën tjetër. Kalosht mirë. Tonë zanë, shihëm. Ana, ti si vajzë. Si gjithë monë. A ki qef vetur dizel, a ki qef vetur benzin, a ki qef vetur hybrid, a ki qef full elektrik. Si vajzë që jemë. Si një grua. Unë si vajzë që jam, edhe si një grua që jam, kësha do është hybrid ose full hybrid. Do me thonë kësha nejtë ka ku është ma e mirë për natyren. Dishka ma ekologike, o? Ma ekologike, me trejen. Asa rrugë po shkojmë, po tash për me prodhu që atë rrymen, edhe në spodive që është teme ronke, teme gjëre. Ti me rrënë si do mësë për dikën që s'ko asë një jetë kjerët. E të regon, a ki qef me ma shumë kuaj fuqi, a me ma pak kuaj fuqi? Ma shumë, se po t'inglojnë që është ma i fuqi shumë, po? Bulletin, ty e në fëqyrë, po. Me shpejtësin, ma letë dhe ma shpejtë. Qytet për shumë 180 dhe 220, qatë të fëqyë. A të pëlqen shpejtësia? Bulletin, po të so ma shumë kuaj, ashtë ma mirë. Po, a të pëlqen shpejtësia aty? Shpejtësia nuk më pëlqen, jo. Ma pak, ma pëlqi, po, ma pak. Personali është nuk e që... Ma pak, se shkëm... Ma pak, po, nëse për shumë dhvynë ma shumë, jo të njekë dikosh, ndjeshe për njekur, ose kinaj e rrasë shumë emergjent, po mënej që nështë ma shumë kuaj fëqik, kështën qenë ma mirë, po. Ama, mos haro... Vështë të tashtë ki nevoj, vështë pëse ki ma shumë kuaj fëqimi përdorë gjithë. Po, mire kiti. Po, ma mërë menja. Ama të njitët koma, dëshit, ama, po. O, po, në si jam gazë. Për ty, ti nuk vëzit, po me kënda që je, ja të rejkë vëmendjen, edhe vrejtjen, i thush që dënimet janë ashpërsu.